po paska qen goxha problemi i madh këtu përderisa ke marr gjithë burrat e fshatit me vete për ta sqaruar. Ore, këtu nuk është problemi i madh, po është problem shumë shumë i rënd. Po ç'a problemi ke mo valla, sqaroje. O burra, jemi gati ta tregojmë këtia se çfarë më ka bërë mua ky komshiu jon visi. Pa hajër. Amor burra ju kam bledhur më të Qa besoni këtë ju më vla? Unë vërtet, qëre unë të ju përgjë juve njërë? Unë vërtet rinë në dritare, po shikoj murin e shpis tuaj. Se e keni jeshil. Dhe, si pas shkencës, jeshilja është relax për sytë. Dhe unë pra nda i rjetë, normal. Ore, të që thotë ky? Ore, ti edhe vetë nuk e beson këtë që the. O burra, ajdi qarë bëjmë këtë rritë në ditës? Ha, more, ha. Që nga ka ti dy do nga shetë Dashje ka mëre, pa dashje. E, me këtë që thena i mbushe me ndjen ama. Po që të dhe mund? Ore, unë kam fakte për ato që bëndi. Ore, qa fakte shkebo? O bura, po se besoni këto më bura? Edhe, që keni ju me mua, dhe? Që keni ju me mua? Unë për vete... Mosi besoni prallat e këti, besoni fakte të mija. Po, po. Ja, miri e ja më beqa, nuk kam më borce mër të lartë, po e kam më syri në si pishtan, por e smë shpëto. Qa bërë kom shiu? E djoni më shtot? Ha? Tur, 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 tur. Ha, më mirë, mirë. Ha? Njerëzit tu e kanë zakon, shoji në tjetëri në kushikon, shoji të nga nga shkashtia, shikon se që falë të kom shia, e pot kur të atry, shojnë këtë në punë, të mos të tjekë në shkallë të jun, të shikon shalë.
se tani më duket se e gjeta. E di unë si do ta plotësoj konten, e di. Po, he njërë sa. Unë them të fillosh punë si detektiv. Detektiv? Por, po, edhe punë e parë do ta gjej unë. Qa punë, po? Po ja, për shembull, po e gjete se kush e ka lënë me barë mushkën tonë në mahal, do t'i japë çfarë të duash ti. Sa lekë të duash? Puh! Kështu po e lëm prap. Sa po të marr një lajm, do vi do të zë derën e shtëpis. Jeni dakord ju burra? Ja dhe burra të ranë dakord, kështu që do takohemi në lindjen e mushkës tuaj. Dakord? Prit, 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 se do lini mushka. Okej. Hajde burra i kimire. Hajde në pafsi. Hajde në pafsi.